zgjedhore. Kërkesa është bërë nga 10 deputetë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe bazohet në nenin 77 të Kushtetutës dhe nenin 24 të rregullores së Kuvendit. Do të lidhem tani me kolegun Osman Stafa për të mësuar më shumë. Osman, përshëndetje. Përshëndetje Ola, atëherë ditën e sotme Partia Demokratike ka depozituar me firmën e 10 deputetëve në Kuvendin e Shqipërisë pra kërkesën për ngritjen e një komisioni të posaçëm i cili do të trajtojë çështjen e reformës zgjedhore. Duhet kujtojmë këtu Ola se Partia Demokratike me propozimet për ndryshimet kushtetuese, pra amendamentet të cilat janë dorëzuar pak ditë më parë në Kuvendin e Shqipërisë, ceket edhe ndryshimet për reformën zgjedhore ku sipas kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha do kërkohet bërja e ndryshimeve të njëanshme kushtetuese, pra sipas tij të 30 korrikut ku Partia Socialiste së bashku me votat e asaj që ne cilësonim atëherë opozitë parlamentare votuan ndryshimet kushtetuese për reformën, pra për ndryshimet kushtetuese e cilat cekun më pas edhe ndryshimet në reformën zgjedhore. Ndërkohë, sa i përket kërkesës që Partia Demokratike ka bërë sot në Kuvendin e Shqipërisë, ajo ka konstatuar 5 tipologji sipas saj shkeljesh të rënda që minuan sipas tyre procesin demokratik të zgjedhjeve të 25 prillit dhe konkretisht këto 5 tipologji janë të identifikuara sipas tyre pra sipas Partisë Demokratike edhe nga raporti përfundimtar i OSBE-u Dirit në lidhje me zgjedhjet e 25 prillit. Dhe konkretisht pika e parë lidhet me shitblerjen masive të votës e realizuar në bashkëpunim midis kandidatëve të majoritarë dhe me element të krimit organizuar. Pika e dy lidhet me shkrirjen e shtetit dhe partisë në pushtet në një të vetëm. Pika e tretë vjedhja dhe përdorimi i palishëm i të dhënave personale dhe sensitive. Ndërkohë pika e katërt ndalimi antikushtetues i të drejtës së emigrantëve për të marrë pjesë në zgjedhje veçanërisht atyre që jetojnë në Republikën e Greqisë dhe atyre që jetojnë në Maqedoninë e Veriut dhe pika e pestë ndryshimet e njëanshme në kushtetutë dhe kodin zgjedhor që sollën heqjen e koalicionit dhe një format flete votimi që prodhoi 83.000 flet votimi të pavlefshme. Për këto arsye, si pas Partisë Demokratike, nisur edhe nga rekomandimet e OSBE-u Dir, duhet pa tjetër të reflektohen ndryshime kushtetuese në kodin zgjedhor. Dhe konkretisht, Partia Demokratike kërkon që të ngrihet një komision i posaçëm i kuvendit për reformën zgjedhore. Pika 2, komisioni ka për detyr hartimin e ndryshimeve kushtetuese dhe në kuadrin ligjor zgjedhor për trajtimin e rekomandimeve të raportit të OSBE-u Dir për zgjedhjet e 25 prillit 2021. Ndërkohë pika e tretë është antarësia e komisionit formohet me pjesëmarrjen e partive parlamentare me përbërje të barabartë mes shumicës dhe pakicës. Ndërkohë komisioni e ushtron, kjo është pika e katërt, veprimtarinë për një afat 6 mujor nga data e miratimit të këtij vendimi. Ola, kjo është kërkesa e katërt e Partisë Demokratike drejtuar Kuvendit të Shqipërisë për ngritjen e një komisioni të posaçëm. Duhet kujtojmë këtu që Partia Demokratike më herët ka kërkuar ngritjen e 3 komisioneve hetimore parlamentare, ku njëri, siç e transmetuam edhe në kronikën e parë, është miratuar nga majoranca që lidhet me zgjedhjet e 25 prillit, një komision hetimor parlamentar. Ndërkohë ditën e nesërme pritet dhe do të shikojmë nëse do të votohet apo jo nga Partia Socialiste kërkesa e dytë e Partisë Demokratike që lidhet me ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar për incineratorët. Ndërkohë sa i përket kërkesës së tretë, kishte të bënte me një komision hetimor për çështjen Begeti, e cila tashmë ndodhet në gjykatën kushtetuese ku Partia Demokratike më parë dërgoi atje pa dinë pasi Partia Socialiste nuk e votoi, pra e rrëzoi kërkesën e demokratëve për ngritjen e këtij komisioni hetimor, ndërkohë që në ditët në vazhdim pritet të ketë një tjetër kërkesë nga Partia Demokratike, e cila do të lidhet me ngritjen një komisioni të posaçëm sa i përket reformës territoriale. E kuptoj. Faleminderit Osman për gjitha ulësitë e përcjella në studio. Faleminderit juve. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian apelojnë për hetim të krimeve zgjedhore.